Policia i mbyll biznesin, Agron Sheha i publikon videon dhe ka një mesazh për Ramun. Deputeti Partisë Demokratike Agron Sheha i ka denoncuar një tjetër goditje nga policia drejtuar biznesit të tij. Sipas Shehajt, kjo është hera e katërt që policia kryen veprime të kundralishme duke mësyrë në biznesit e tij pas një urdhër dhe pas një vendim gjykate. Prej disa kohësh, si përmarjet e mia, janë vënë në sulmin e palishëm të policisë së shtetit, e cila me urdhër direkt të kryeministrit përdoret si kamzhik kundër kundërshtarve politik, shkruan Shehaj në Facebook.